Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Kabinat e hapurat energjisë elektrike me telat e tyre të zhveshur janë një kërcënim i vazhdueshëm për jetën e secilit prej nesh. Në një situatë të tillë duket se kontrata e qytetarit me shtetin është e njëanshme dhe në dëm të qytetarit, pasi vetëm njëra prej palëve tregohet korrekte, teksa tjetra indiferente. Le të ndjekim shënimin e redaksisë sonë të Lajmeve. Këto janë radhët të cilat konfirmojnë zelin, mundin dhe sakrificat e njerëzve për të shlyer detyrimet pranë zyrës së kujdesit për klientin të operatorit të sistemit të shpërndarjes së energjisë elektrike. Kurse këto janë pamjet të cilat tregojnë indiferencën e shtetit ndaj një rreziku mjaft të lartë për qytetarët, siç është ai goditjes nga rryma elektrike. Nga njëra anë kemi korrektësi të qytetarëve, ndërsa nga ana tjetër, përmes këtyre pamjeve, dëshmohet mungesa e korrektësisë së shtetit ndaj qytetarëve të tij. Sigurisht që kapakët e këtyre kabinave elektrike i kanë vjedhur vandalët apo gjuetarët e skrapit, dhe dikush këtu mund të thotë që faji i shtetit është jo i drejtë për drejtë. Megjithatë, qytetarët paguajnë taksa, në saj të cilave paguhen punonjësit e policisë dhe të policisë bashkiake. Është detyrë aparatit shtetëror gjetja e këtyre fajtorëve dhe përballje e tyre me drejtësinë. Pjesa tjetër e fajit është mungesa e mirëmbajtjes dhe kjo duhet të kryhet kur aparati shtrëngues i shtetit të funksionojë në mënyrë që këto kabina të energjisë elektrike të mos bien më viktimë për pak kilogram hekur. Siguria e këtyre kabinave duhet të jetë detyrë dorës së parë, për riparimin e të cilave punonjësit e shtetit duhet të vijnë në radhë me të njëjtin zell dhe dëshirë që njerëzit vijnë në radhë për të paguar dritat. Ndryshe shteti do të funksiononte me dy standarde, ku i humbur i madh do të ishte vetëm qytetari. E njëjta gjë ndodh edhe në rastin kur pajisjet elektroshtëpiake digjen nga tensioni i lartë apo i ulët. Për fat të keq, gjithnjë është vetëm qytetari ai që paguan. Shteti nuk mban përgjegjësi, ndërkohë që kontrata që lidhin qytetarët me shtetin ka detyrime, por ka edhe të drejta të cilat duhet të jenë reciproke. Procesi filluar brenda strukturave të Partisë Demokratike në Durrës për propozimin e kandidaturave të mundshme për zgjedhjet vendore të 21 qershorit ka prodhuar edhe emrat e parë. Ata janë të ndryshëm duke filluar që nga figurat që vijnë nga një karriere gjatë politike në radhët e Partisë Demokratike deri tek përfaqësues të shoqërisë civile. Le të ndjekim një material që na njeh shkurtimisht me propozimet e deritanishme nga radhët e demokratëve. Qyteti i Durrësit është duke ndjekur me interes procesin në të cilin është përfshirë Partia Demokratike për nxjerrjen e kandidatit të opozitës për garën për bashkinë e Durrësit më 21 qershor. Strukturat e Partisë Demokratike janë tashmë në momentin e diskutimit dhe të propozimit të kandidaturave të mundshme. Emrat që kanë dalë janë të shumtë të larmishëm, duke filluar që nga propozime thellësisht politike e deri tek propozime që vijnë nga shoqëria civile. Të propozuar janë dy deputetët, Igri Cara dhe Erd Bylykbashi. I pari, diplomuar në biokimi, i cili ka drejtuar dhe degën e Partisë Demokratike në Durrës, ndërkohë që i dyti, i specializuar në shkencët juridike, ka shërbyer në disa prej tratativave të Partisë Demokratike me opozitën. Strukturat e Partisë Demokratike në Durrës kanë propozuar gjithashtu edhe Arqile Goren, ish kryetari i Bashkisë së Durrësit deri në vitin 2000. Goreja, inxhinier i diplomuar, ka drejtuar me sukses edhe postën shqiptare, duke qenë kështu një propozim i cili ka se çfarë t'i ofrojë qytetit. Ndër emrat e propozuar figuron edhe urbanisti Adrian Muka, i cili në të kaluarën ka qenë përfaqësues i Partisë Demokratike në Këshillin e Rregullimit të Territorit të Bashkisë së Durrësit. Po ashtu janë edhe emrat e Ferdinand Xhaferrit, të Shkëlqim Fortuzit e të Redi Mishketës, dy të fundit nga bota akademike të specializuar në fushën e financave publike dhe të menaxhimit. Do të vëmë tashmë me të tjera informacione. Ndeshjet e radhës së kampionatit kombëtar të futbollit nuk kanë sjell surpriza në rezultate. Për fat të keq, Teuta e Durrësit vijon serinë e paraqitjeve të dobta, duke humbur ndeshjen e 5 të radhazi. Teuta u largua pas një pikë nga Kuksi, ndërkohë që në fundjavë ekipi ndursak e pret një tjetër ndeshje po aq e vështirë kundër Apollonisë së Fierit. Kategoria superiore luajti këtë mesjavë aktin e 25 të saj, pas surpriza në rezultate ku të fituarat dolën skuadrat pritse. Kuksi me fitoren 5-2 ndaj Teutës në Zeqir Ymeri ruani vetëm pozitat kryesuese në Super League me 52 pikë. Ashtu si çdo pritej, rezultoi një fitore e lehtë për Kuksin. Nga ana e saj, Teuta nuk bëri thuajse asgjë,
për t'ia bërë të vështirë suksesin Kuksit. Serinë e golave për vendasit e hap Renato Malota dhe në pjesën e dytë realizuan nga dy gola Pero Peić dhe Braziliani Pit, ndërkohë për të utën realizuan Kastrati dhe Nika. Për të utën kjo ishte humbje 6 në këtë fazë të kampionatit dhe e pesta radhazi. Supersfida e javës, Skënderbeu Tirana përfundoi me fitoren e Korçarëve 1-0. Ndërkohë në Niko Tovana të Durrësit u luajt sfida mes Partizanit dhe Flamurtarit, e mbyllur me fitoren e Trkuqjve 2-1. Fraksioni par i lojës u mbyll me fitoren e Flamurtarit me gol të Telushit në minutën e 21. Në pjesën e dytë, skuadra e Durrës përmbyll gjithçka me dy gola të realizuar nga Ramani dhe Racic. Kjo fitore e mban Partizanin në lojë për titull, ku aktualisht ka 47 pikë, 5 më pak se Kuksi kryesues, por të Kuqjt kanë një ndeshje më pak, të cilën do ta luajnë më 12 mars ndaj Tiranës. Pas ndeshjes, trajneri Partizanit Shpëtim Duro u shpreh se skuadra e tij reagoi me vështirësi për shkak të ngarkesës psikologjike. Megjithatë, e rëndësishme është fitoria. E mendoj një ndeshje të vështirë, duke padur parasysh që kishim përballë një skuadër që nuk ka përgjegjësinë e Partizanit në këtë situatë dhe në këtë aspekt e shikohet vështirë. Dhe siç u zhvillua loja, ne prodhuam shumë, dominuam, por ajo që thash pak më lart, aspekti psikologjik ndikoi në mos realizimin e goleve. Por rëndësishme që shënuam, kthyem rezultatin, mund të kishim shënuar më shumë, por rëndësishme në këtë situatë është fitoria e 3 pikëve. Ndërkohë Ernestino Ramela, trajneri i Flamurtarit, u shpreh. Purtroppo abbiamo fatto mezz'ora benissimo, poi il secondo tempo sembrava che squadra ime luajti vetëm 30 minutat e para të lojës. Më pas lëshuam shumë në lojë për të ardhur tek një shturje totale në pjesën e dytë, ku edhe unë ndëshkua me dy gola. Për gjithçka të ndodhur në këtë ndeshje do të analizoj me qetësi ditët e ardhshme bashkë me stafin drejtues. Nella prima mezz'ora. Në fundjavë luhet java e 26, ku Teuta udhton drejt Fierit për të ndeshur me Apollonin Vendase, një sfidë delikate dhe mbijetese kjo për Teutën. Shëtitoria bregdetare e qytetit të Durrësit është sot shumë larkë pamjes dhe funksionit që ajo duhet të ketë. Në vend që tjetë pjesa më e bukur e qytetit, pjesa e cila shërben për shlodhjen dhe argëtimin e banorve, shëtitoria është këthyër në një vend të harruar dhe të pamir mbajtur. Nga njëra ndërtimet dhe nga nga tjetër mungesa investimeve publike, kanë bërë që një nga elementët dalues të qytetit të Durrësit që është shëtitoria bregdetare të humbas identitetin e saj. Shëtitoria Taulantja, zemra e Durrësit, është pa dyshim emblem e qytetit bregdetar. Investimet ka qenë spontane dhe pa një plan të mirë fillt urbanistik, duke bërë që zona shumë të veçanta të mbetë në hije për shkak të problematikave që mbartin. Të shumta janë problemet që vërehen, nga hapësirat e zëna pa kriter deri tek lejet e ndërtimit që mbajnë firmën e bashkisë së Durrësit, nga ndërtimet pa leje tek kioskëzimi, nga ndotja e madhe e vijës bregdetare dhe zaptimi që ju bë bregu të detit e plazhit të dikurshëm, infrastruktura e shkatëruar, ndotja akustike e të tjera. Punimet e fundit për rikonstruksionin e shëtitores u bën gjatë vitit 2010 me një fond prej 50 milion lekësh. Sot shëtitoria Taulantja na ofron këto pamje të cilat na lën shumë për të dëshiruar. Mermer të shkullur, pllaka të dëmtuara, sistemi i ndriçimit krejtësisht inekzistent. Ajo është fytyra e shëmtuar e qytetit. Sot është pak e frekuentuar pasi jemi në dimër, por jemi fare pak larg stinës së verës, kur kjo shëtitore vizitohet masivisht. Nëse nuk ndërhyjet në kohë nga bashkia e qytetit, syri turistit do të shohë këtë rënim, çka do të ishte dhe antireklama më e shëmtuar për atë që dikur ishte pjesa më e bukur e qytetit. Afro 500 nxënës të shkollave 9-vjeçare të Durrësit janë bërë pjesë e një konkursi inteligjence, konkurs ky organizuar nga Fondacioni Arsimor Shqiptar, konkursi i cili ka kaluar në disa faza për të ardhur deri tek ceremonia shpalljes së fituesve, pati në qendër pyetësor me karakter logjik, me qëllim nxitjen e mendimit të lirë dhe krijues tek brezi i ri. Çmimi i parë takoi një nxënëseje të shkollës 9-vjeçare, Nën Tereza. Fondacioni Arsimor Shqiptar përmes degës së tij në Durrës ka finalizuar me sukses projektin Inteligjenca 4 me pjesëmarrje në konkurim të 440 nxënësve nga shkollat 9-vjeçare të qytetit. Ky projekt, i kaluar në dy faza, organizohet nga Fondacioni Arsimor Shqiptar për të 4-tin vit radhazi dhe është shtrirë në 11 qytete të Shqipërisë, përfshirë këtu edhe Durrësin. Fondacioni operon me anë të kurseve mësimore Vizion, synimi kryesor i të cilave së bashku me projektin është zhvillimi i mënyrës së të kuptuarit, arsyetuarit dhe logjikuarit të kjo grup mosh nxënësish,
ku edhe baza e pyetësorit të konkursit ishte e karakterit logjik. Lidhur me organizimin dhe qëllimin e këtij aktiviteti, koordinatori i Fondacionit Arsimor Shqiptar në Durrës, Ndriçim Gjimi, u shpreh. Për të katërtin vit radhazi, ne organizojmë projektin Inteligjenca, që bëhet në fakt në gjithë rrethet e Shqipërisë, por ne mbulojmë rrethin e Durrësit. Në këtë projekt, për këtë vit morëm pjesë diku te 500 zënës në klasat e 9. Synimi i kësaj ishte për të mundësuar një çik këtë vënien në pah të aftësive logjike të nxënësve krahas atyre lëndëve mësimore. Ky ka pas goxha interes edhe në vitet e kaluara. Sot ne këtu jemi mbledhur për të dhënë çmimet për treshen e parë të këtij projekte. Në fund të aktivitetit u prezantuan edhe tre fituesit e këtij viti, ku në vend të parë u rendit Mirka Trifoni, nxënëse e klasës së 9 në shkollën 9-vjeçare Nën Tereza. Vendi i dytë i takoi se Gjida Kurës, nxënëse në shkollën 9-vjeçare Jusuf Puka, e në vend të tretë u rendit Kejbina Xhafa, nxënëse e shkollës 9-vjeçare Shaqe Mazareku. Fituesja e vendit të parë, nxënësja Mirka Trifoni, shprehet e gëzuar për rezultatet që arriti. Normalisht jam e lumtur. Ishte një kënaqësi e madhe që mora pjesë në këtë konkurs. Eksperienca ishte shumë e bukur dhe shpresojmë që të vazhdojmë mirë dhe në fazën e fundit. Për tre fituesit u dhanë çmime e dhurata të mundësuara nga biznesi që mbështet këtë projekt në Durrës. Fondacioni Arsimor Shqiptar është themeluar në vitin 2011 si iniciativë e një grupi intelektualësh, e në misionin e tij ka edukimin arsimor dhe humanizmin. Ish kryeministri Sali Berisha ka akuzuar kreun e kuvendit Ilir Meta dhe ministrin e brëndshëm Sajmir Tahiri duke deklaruar para gazetarve se zotron edhe prova që do t'i paraqes në kohën dhe vendin e duhur. Berisha tha se kishte prova se ministri i brëndshëm Sajmir Tahiri ishte takuar disa herë me të akuzuarin për vrasje ndaj deputetëve Tom Doshi e Mhill Fufi. Duke ju referuar Ilir Metës, Berisha tha se duke u përpjekur të shes Tom Doshin tek Partia Demokratike për krimin e shëmtuar bindi shqiptarët se shkok e këmb i zhytur në krim. Natyrisht duke patur si kush themelor dorëheqjen e Ilir Metës të akuzuarit për dy vrasjet nga viktima dhe nga doresi. Nga viktima dhe nga doresi. Ilir Meta i përgjigjet me alibira dhe vendosmërin për të qëndruar aty me votat e krimit. Të dashur gazetar. Në përpjekjen e ti, për të kapë si fije bari, ka është nxjerrë tani tezën me cilën mashtron se Tom Doshi pas ka kaluar tek PD-ja, apo se shme marzirat e tila, duhet se avoj këtu, se njëri u me i sulmur, ose njëri u që ka sulmur me shumë në jetën e ti Tom Doshin, është Sali Berisha. Dhe këte e din të gjithë. Njëri u që bënd të fluturime me helikopter qeveritar me Tom Doshin, është Ilir Meta, sepse kishte nevoj për te në mënyrë jetike. Por Sali Berisha nuk është dhe nuk dhejtë kur për veprima antiligjore, asna i Tom Doshit, asna i Ilir Metës, asna i Edi Rams, asna i asni qytetari. Veprimi i... Koremin e djali tuaj, përshirin e ti në njajin e 2011-ës në videon të fiti për afera rrë për 100.000 euro. Ishte emri djali tuaj që përmen nga Zoti Meta dhe që tha që të adhe njëherë dërheqen për shkak të ti. Dhe së mund të japë sërishë. Tani, në qofë se besoni mashtrimet të tila të Ilir Metës, Ilir Meta të regon se kufit e zhytjes ti në krim dhe korupcion nuk kanë kufi. Ilir Meta, punën e parë që bëri kur doli kjo aferë, tha se e ka organizuar kunati, o sponsorizuar kunati Berisha, ta kështu apo jo. Video të regon qartë se Bami, kush e kishë sponsorizuar Bamin, kush e kishë paguar Bamin, janë të gjitha në video. A ka lidhje të lijuaj me njëjarit dhe me një vjetës, më dërshë? Nërë, po, ka lidhje me, sepse Ilir Meta me ndonë se djali im, nuk djali im të cilit ishte lutur Ilir Meta, që nërhynte të kijati, nuk nërhyri.
kaq ishte gjithë puna. Sepse Ilirmeta nuk donte të jepte dorëheqjen dhe u detyrua të jap dorëheqjen. Unë e dua shumë djalin tim, por natyrisht në detyrën shtetërore, për mua. Kjo është puna. Si do të jetë aksioni opozitës? A do vazhdoj të jetë në parlament opozitës? Opozita pret dorëheqjen e Ilirmetës. Deri atëherë do të jetë pastaj vendim i qytetarëve shqiptar pastaj. Do vazhdoj sot me protesta? Si mund ta vendosin qytetarët shqiptarë? Të bëmë burrë dy. Shiko. Qytetarët vendosin dhe vendosin në mënyrën më të fuqishme. Kur qytetarët konstatojnë se parlamentin e drejton një njeri i cili akuzohet për se ka paguar dy vrasje. Kur qytetarët konstatojnë se për çdo vrasje, për çdo incident, për gjithçka që ndodh atyre, do hetoj sa i mirë Shuazi, qytetarët kanë të drejtë t'i adresohen. Si do vijojë parlamenti sot? Do vazhdoj të votoj. Parlamenti është ka një kërkesë dorëheqje Ilirmetës. Nëse nuk ndërgjigjet, do rini aty? Ne, kryetari i grupit po e menaxhon në mënyrë të shkëlqyer, unë po e ndjek. A mund të shkojmë përplasje deputetëve dhe zoti Berisha se? Jo, ne nuk jemi, jo, ne nuk jemi përplasje. Zoti Sergaj. Ne kemi një agendë, dorëheqje e Ilirmetës. Kjo është agenda jonë. Banorët të fshatit Suç në zonën e Matit kanë shprehur kundërshtimin e tyre mbi vendimin e zyrës arsimore për zëvendësimin e edukatorës së kopshtit të tyre. Largimi nga puna e edukatorës është ndërmarrë me justifikimin se ajo nuk kishte arsimin për katës, ndërkohë që e vërteta është krejt ndryshe. Në fakt, niveli arsimor i edukatorës e tekalonte kufirin minimal për atë vend pune, pasi ajo ishte specializuar për mësuesi. Për këtë arsye banorët e fshatit kundërshtojnë largimin e saj nga puna. Për 6 muajsh po zbatohen reformat në arsim të bëra nga Ministria Përkatëse për të dërguar mësuesin profesioniste të diplomuar në fushën përkatëse në vendin e duhur të punës. Kështu një mësues është larguar nga vendi i punës në shkollën fillore të fshatit Skënderaj në komunën Suç, pasi nuk kishte arsimin përkatës. Mësuesja Jonida Meta, me profesion mësuese e ciklit të ulët, ka dhënë mësim në kopshtin e fëmijëve prej 13 vitesh. Por reformat në arsim kanë bërë që ajo t'i lërë vendin e punës një tjetër mësuesje nga Klosi, e cila është diplomuar për edukatore. Ndërkohë largimi mësueses në fjalë ka sjellë edhe reagimin e prindërve. Në shenjë protesta ata kanë dalur fëmijët e tyre sot të futen në klasë. Ke shpia se ka pse e bën këtë punë to? Pse nuk në çatë këtë edukatori? Qëse nuk ka pas profilin e punës, le ta merrshin çish me vak, po ta ndrojnë këtu. Sa herë va ka çefi? Jo, se le fikë kopshti fare. Da mërë të që ishë pa e shtahaj. Ndërsa vetë mësuesja Jonida Meta thotë se largimi saj është i pa drejt, pasi me gjithë është diplomuar për mësuese ciklit të ullët, ka një përvoj të gjatë në arsimin si edukatore. Jam një mësuese që kam punuar 13 vite në arsim, dhe pa drejtësisht po me heqin nga puna. Kanë emëruar një mësuese edukatore, që ajo nuk di se në vëndin e saj më të afërt ka vënde vakantë. Prindrit nuk janë dakord që në fillim, kur unë kam bërë regjistrimet, dhe janë shprehur me këtë fjalë, që do t'i regjistrojmë sot edhe do t'i marim në fund të vitit, po me këtë mësuse. Unë kërkoj nga zyra arsimore që të hapen të gjitha dosjet e ciklit, e mësuzve të ciklit të ullët, dhe të shikojnë ato kritere me imtësi. E kontaktuar nga Mat Televizion, përgjithëse e zyrës arsimore Mat, Ariana Rami, tha se zyra arsimore vetëm sa ka zbatuar ligjin dhe procedurat e konkursit të Ministrisë Arsimit dhe Sporteve, mësues për Shqipërinë. Rami sqaron se edukatorja që ka zëvendësuar mësuesen Jonida Meta është e profilit për edukatore dhe ka dalë fituese në konkursin mësues për Shqipërinë. Afrimi i zgjedhjeve vendore ka bërë që nxënësit e shkollës 9-vjeçare Qamil Guranjaku në qytetin e Elbasanit të ndërmarrin realizimin e një projekti në thelb të cilit ishte inskenimi i një procesi zgjedhor. Bazuar në mësimet e pëmarra gjatë orëve të edukatës qytetare, vetë nxënësit me mbështetjen e mësuesve dhe të prindërve organizuan gjithë infrastrukturën e nevojshme për mbarvajtjen e punëve gjatë një dite zgjedhjesh.
Kur nga zgjedhjet vendore na ndajnë më pak se 4 muaj, shoqëria shumë e ndjeshme ndaj realizimit të këtij procesi, në mënyrë që ai të kryhet sa më transparent. Realizimi i zgjedhjeve demokratike dhe respektimi të drejtës së votës ka qenë ky qëllimi i një projekti të konkretizuar nga nxënësit e shkollës nëntëvjeçare Qamil Guranjaku në Elbasan. Megjithëse në këto zgjedhje për arsye të moshës të rit nuk do të kenë mundësi të votojnë, nëpërmjet projektit të tyre ata kanë dashur të përcjellin një mesazh të qartë për prindërit dhe të rriturit në përgjithësi. Stafi drejtues i shkollës vlerësoi nismën e nxënësve, ndërsa tha se është e rëndësishme që procesi zgjedhor në përgjithësi të jetë i drejtë. Një nga objektivat kryesore të shkollës tonë për vitin shkollor 2014-2015 është pikërisht realizimi i projekteve mësimore, lëndore, ndërlëndore edhe ndërmjet klasave. Një nga këto projekte që është duke u finalizuar sot, është duke u zhvilluar me nxënësit e klasave të nënta, të cilët përmes këtij projekti janë duke u përpjekur që të japin mesazhe për gjithë shoqërinë, për prindrit e tyre, për njerëzit të cilët kanë në dorë të votojnë, mënyrat se si ata duhet të jenë qytetarë të denjë duke votuar në mënyrë demokratike, duke respektuar të gjitha parimet e demokracisë. Të pranishëm në prezentimin e projektit ne do të cilim ndryshimin, jo do të ashini, ishin prindër dhe të afërm të nxënësve. Këta të fundit improvizuan një proces gjedhor, duke dhe në prioritet respektimit dhe realizimit të një procesit të qetë dhe qytetar. Sot jemi këtu për të kryer fazën e fundit të projektit në lëndën e edukatës, ne do të sillim dyshimin do ta shihni. Siç e thënë edhe ju vetë, sot është dita e votimeve. Unë jam kryetarja e një partisë, Partisë Arritja. Shpresojmë që të kemi sukses sepse kemi bërë një punë kolosale edhe me ndihmën e mësueses tonë Mera Dilimeta dhe synimi i kësaj i këtij projekti ka qenë që fillim që të japim një mesazh sensibilizues të rriturve, sepse vota nuk blihet dhe nuk shitet, por duhet zbatojmë parimet e demokracisë. Aktivitetet të tilla të iniciuara nga vetë nxënësit vinë tepër domethënse, kur kryesohen nga të rritë, pasi në vendin tonë zgjedhjet në të shumtën e rasteve janë shoqëruar nga polemika dhe incidente të shumta. Tani më që vendi synon aderimin me të drejta të plota në BE, është e nevojshme që procesi zgjedhor të zhvillohet sipas standardeve të vendosura nga BE. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Një nga manastiret më të vjetra të qytetit të Barit e ndërtuar që në shekullin e 8 do të shërbeje edhe si vendi për ngritjen e muzeut të ri arkeologjik për gjithë jugun e Italisë. Manastiri është rikonstruktuar plotësisht dhe tashmë është hapur për publikun. Ndërkohë po shkon drejt fundit edhe rikonceptimi i hapësirave përreth manastirit me qëllim përfshirjen e tyre në funksion të muzeut. Manastiri i Santa Skolastikas në Bari, që për disa muaj që është hapur për publikun pasi u nështrua një restaurimi të plot. Ndërkohë në fazën përmbyllëse është edhe projekti për të ndërtuar në mjediset e manastirit Muzeun Arkeologjik të Barit. Në fakt, ky i fundit do të shërbeje edhe si muze arkeologjik për gjithë rajonin jugor të Italisë. Manastiri i Santa Skolastikas është ndër më të vjetrit objekte kulti në gjithë Italinë. Ajo ndërtua në shekullin e 8 e 6 janë, me sa kanë treguar dhe gërmimet, se është ndërtuar mbi një objekt tjetër kulti shumë më të hershëm. Kjo gjë dihej për u vërtetua plotësisht gjatë punimeve për restaurimin e plotë të manastirit. Gërmimet nxorrën në pa gjithçka gjendej nën themelet e tij, duke bërë atë një qendër të vërtetë sa historike, aq edhe muzeale. Restaurimi i manastirit ka përfunduar e tashmë ai mund të vizitohet edhe nga publiku. Ndërkohë vjen puna për fazën tjetër të projektit, ato të shndërrimit të gjithë hapësirave të tij në një muze arkeologjik. Krahas vetë objekteve që kanë dalë nga gërmimet në manastir, këtu parashikohet të sillen edhe mjaft objekte të tjera nga gjitha rajonet jugore të Italisë, me qëllim ndërtimin e një muzeu të vërtetë. Pavarësisht se ende nuk ka një afat për hapjen e tij, pasi punimet janë në fazën përfundimtare, qelja e tij do t'i shërbejë popullarizimit të Puljas si një rajon me histori e kulturë të pasur që ja vlen ta vizitosh. Fondi Monetar Ndërkombëtar pret të shohë rezultatet e reformave të reja që do të ndërmarrë qeveria greke para se sa të vendosë për të ardhmen e bashkëpunimit me Athinën. Qeveria e re e Greqisë ka deklaruar se lufta kundër evazionit fiskal do të jetë një nga pikat më të forta të programit të saj ekonomik, duke marrë vlerësime nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Gjithsesi, programi financimeve do të varet nga rezultatet që do të duken gjatë javëve në vijim.
Fondi Monetar Ndërkombëtar ka bërë medije se suksesi reformave në Greqi do të vijë në praktik. Për Christine Lagarde, e cila mban detyrën e drejtoreshës së përgjithshme të Fondit Monetar Ndërkombëtar, ky suksesi I planit të reformave të Greqisë varet nga kuadri në të cilin ai është vendosur. Vitet e fundit për Lagarde, gjatë deklaratës së saj, ajo ka pohuar se Greqia ka arritur të bëjë një progres të madh dhe çelësi për reformat është që të mos humbas progresi arritur deri më tani. Ndërkaq ajo ka shtuar se qeveria e porosazgjedhur e Greqisë ka shtuar dy objektiva bazë, luftën kundër evazionit fiskal dhe asaj ndaj korrupsionit, duke sjellë më shumë drejtësi në shoqërinë greke. E ndërkohë Greqia nga ana e saj ka njoftuar për një plan reformash prej 6 pikash në mënyrë që vendi të dalë nga kriza e madhe financiare. 30 minator kanë humbur jetën dhe më shumë se 40 të tjerë rezultojnë të zhdukur si pasojë një shpërthimi në një minier qymyri në Ukrainë. Nga hetimet e para mendohet se shkaku I kësaj tragjedie të jetë shkaktuar nga shpërthimi gazit metan. Kjo nuk është hera e parë që ndodh një tragjedie dill në këtë minier në lindje të Ukrainës. Edhe në vitin 2007 aty kanë humbur jetën 106 persona, edhe pse kjo minier është e paisur me të gjitha kushtet bashkohore. Shpërthimi në një minier qymyri në qytetin lindor të Donjeckut në Ukrainën lindore u ka marrë jetën të paktën 30 minatorve, ndërkaq mbi 40 të tjerë rezultojnë të zhdukur si pasojë shpërthimit në minierën e qymyrit. Tragjedia rënë dyshot e shkaktuar nga shpërthimi gazit metan. Numri të plagosurve të cilët arritën të shpëtonin nga ky shpërthim I fuqishëm ishte 14, e ndërsa në momentin e shpërthimit nën tokë gjendeshin 230 persona. Të afërm të minatorve të zhdukur presin me ankth lajme për fatin e të dashurve të tyre. Kjo është tragjedia më e rëndë që ndodh në minierat ukrainase në 8 vitet e fundit, ku ngjarje të tilla ndodhin rëndom për shkak të standardeve të ulta të sigurisë. Donjecku ka qenë arenë luftimeve mes rebelëve separatistë dhe trupave qeveritar, por sipas një zyrtari të minierës në këtë zonë nuk janë raportuar përplasje ditët e fundit. Ndërsa ekonomia ukrainase është kurur që prej nisjes së konfliktit prillin e shkuar, shumë minjera qymyri vijojnë punën në lindje të vendit. Pas janë marrë në pyetje, disa minator që po shkonin në punë thanë se nuk ishin në djeni për shpërthimin, e ndërkaq një ekspert I cili ndodhi në vendin e ngjarjes tha se ka nisur hetimet nga një komision I posaçëm. Edhe pse Zasyadko është një minierë e re dhe me pajisjet më bashkore në nëntor të vitit 2007, një tjetër tragjedi është regjistruar aty, ku kanë humbur jetën 106 persona. Ndërkaq, Parlamenti Ukrainas mbajti një minutë heshtje në nder të personave që humbën jetën në galeritë e minierës. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, për më tepër ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë do të shihemi në edicionet e ardhshme.